30 qendrave të votimit ju vu flaka në Bangladesh, përpara zgjedhjeve të shumë diskutuara të së dielës. Incidentet vinë në mesin e thirrjeve të opozitës për bojkotimin e votimit dhe fillimin e një greve dyditore në shenjë proteste ndaj asaj që e konsideron një farë skandaloze. Të paktën 100 vet kanë gjetur vdekje në mbar vendin përgjatë javës të tëra dhune parazgjedhore. Opozita kërkon një organizim neutral për mbikëqyrjen e procesit, por qeveria e refuzon gjë të tillë. Greva është më e fundit e një serie nismash të ndërmarra për të shprehur indinjatën popullore, të cilat përfshin bllokimin e rrugëve, hekurudhave dhe ujësjellësave, si dhe mbylljen e dyqaneve, zyrave dhe shkollave.